Piktori Heli Donaliti do të paraqes 58 punime të tij më të fundit në pikturë në një ekspozitë që do të çelët më 16 mars në Muzeun Mazure në Tiranë. Në punimet e tij autori përdor teknika dhe përmasa të ndryshme. Edhe ekspozimi i tyre do të bëhet sipas një koncepti të përsosur të raporteve hapsinore në një sfond me gjurmë vishnje. Vetë punimet janë vendosur në disa rafshe të cilat përfaqësojnë një lirik, ngjyrash dhe motivesh kryesisht në peizazhe, pamje të stinëve, por edhe në mitologjinë e baladeve popullore shqiptare. Për hir të vërtetës është shumë e vështirë që këtë gjë ta realizojë në Greqi dhe të imponoje atyre, sepse nuk ka një përqafim me 1% të lartë, por ka një lloj imponimi që vën artisti në vendin ku punon. Ishte pothuajse pamundur që të paraqitesha me midhet shqiptare në Greqi dhe të kisha një sukses, sepse automatikisht fillon dhe përplasja e karakterit të Ballkanas midi jon, midi juaj. Ekspozita me këto punime të reja të Heli Donaliti do të qëndrojë e hapur në Muzeun Mazuraj për disa ditë me radhë.